Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahun e madhruar e falenderojm, vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojm. Lavdata dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët dhe të gjitha që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndërruar dhe besimtar, sot me lene Allah Gjallahu Ala në këtë ditë bekuar ditë gjumaje, do të vazhdojmë insha Allah me ligjëratat e zakonshme para e zonit e gjumas, dhe kemi filluar që sa kohë të trajtojmë surat e fundit e Kur'anit, surat e shkurtra në formulim mirë po të thella dhe të gjera në përmbajtje dhe kuptim. Kemi mbetur tek surja El-Maun dhe kemi përmendur atë se Allahu Xhallahu Ala në fillim të kësaj sure na bën një pyetje në mënyrë çuditëse dhe habitse për disa kategori njerëzve të cilët e përgënjeshtrojnë, e mohojnë dhe nuk besojnë në ditën e gjykimit. Dhe kemi përmendur pastaj se mosbesimi i drejtë dhe gjithashtu mohimi i daljes për Allahut dhe dhënies së llogarisë ka ndikim edhe në sjelljen e njerëzit në kësaj bote. Andaj zakonisht të tillët do të thotë bëjnë veprime të pahijshme jo njerëzore, ndërtoi ka përmend Allahu xhalla xhelaluhu se ata e përbuzin jetimin dhe nuk nxisin të tjerët me bomir. Dhe ne kemi përfunduar në takimin e fundit me një do thot kërkesë dhe rregull që del nga këto ajete. E ky rregull është ose bën mirë vet ose nxit e dikon me bomir. Mos u bëj treti. Mos u bëj privuar nga punët e mira. Nga se njëri të ndërozër përball një pune të mirë i ka dy mundësi, dy opsione. Mendoj pozitive, aja treta nuk është e mirë. Përball një pune të mirë, mundësia e parë është që ti ta bësh atë punë të mirë, ose ti jesh pjesëmarrës në atë punë të mirë. Kjo është mundësia e parë. Mundësia e dytë është që nëse nuk i ke mundësit me qenë pjesëmarrës praktik në atë punë të mirë, atër ke mundësi me nëzi dikan, me mësu dikan, me udhëzu dikan që aj me bëhat punë të mirë. Ose s'paku me lutë Allah në Gjallahu Ala që filonit Allah me dhonë sukses me bëhat punë të mirë. Mëndaj, këtu e në ato opcion dhe mundësi që besimtari i shfrytëzën karshi punë dhe të mira. Dhe këtë në mësën surja El-Maun. E pas kësaj, Allah në Gjallahu Ala ka lënë në një dimenzion tjetër. Domthonë dimenzioni i parë i kësaj sure është raporti i padrejt dhe jo i mirë i këtyre njerëzve me njerëzit. Do ata që e mohojnë Zotin Xhallahu Ala nuk besojnë ditën e gjykimit, ata nuk bëjnë punë të mira. Nuk e ndejmojnë jetimin ata. Ata nuk nxisin për punë të mira. Ky është raporti me njerëzit. E këta njerëz që i kanë punë të keq me njerëz, a thua i kanë punë mirë me Allahun? Me njerëz të pami kanë punë të keq. Në nuk ndihmojnë, nuk nxitin për punë të mira, nuk e përkrahin bamirësin, përkundazi pengojnë nga punët e mira. Kjo është me njerëz. E me Allahun ai kanë punë të mirë. Nuk kanë mundësi me pas as me Allahun punë të mirë. Andaj Allahu xhallahu ala thot në vazhdim të ajetit, "Fawailun lil musallin." Alladhina hum an salatihim sahun. Mir, shikoni, mir për ata, dënim i dhimbshëm për ata, kush janë ata? Ata që falën. Ata që falin namazin. Mir për ata që falin namazin. Që na dim që Allahu xhallahu ala nxit lum ata që falën. E ju në këtë jetë Allah, po mirë për ata që falin, po ciltin ata. E ledhine hum an salatihim, sa hun,
ata që karshin namazet e tyre janë të pakujdesshëm. Ata që nuk e vlerësojnë namazin si duhet. Mirë për ata të se falën, ndërsa namazi i tyre është i pavlefshëm. Qysh ndodhë kjo? Qysh ndodhë njëri mu falë dhe namazi me qenë mallkim për ta? Allah në arrujtë. E sërën Allah Gjellewala në vërdim të ajetet. E ledhine hum anë salatihim sahun. Ata që mbijen bita hidrimi Allahot dhe këm malkim, janë ata të sëllet nuk kujdesen për namazin. Qka dëmë thonë mos mu kujdes për namaz? Kur një njëri nuk kujdes për namaz? Për shambull, kur mune me thonë se filoni nuk po kujdeset për namaz? Kur o kjo? Ibn Abasi radiallahu anhu, on i afërti Muhammedit alayhi salatu wasalam, dhe njeriu më i dishëm për komentin e Kuranit. Muhammedi më ka bërë dua për këtë njeri që Allahu më jamësu komentin e Kuranit. Kënë Allahu me fekihu fi din wa allimhu ta'wila. Dhe o zot mësëja fen dhe mësëja kuptimin e Kuranit. E nëse ka bërë dua për të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pa dyshim se Allahu ju ka përgjigjë. Andaj sahabët e mëdhaj, shokët e mëdhaj të pejgamberit alayhi salatu wasalam, kur kanë pasur një paqartësi dhe ndonjë ajete e kanë pyetur Ibn Abbasin. Koni një orë apo? Çka ka thënë Ibn Abbasi për këtë pakujdesi? Natash, me pas mundësi më thonë Ibn Abbasit, a ju dik? Rahmetullah alayhi radhiyallahu anhu. Po kalon fjala, i kalon mësime. Na po e pyesim Ibn Abbasin se jena shqetësuar o kushërinë e pejgamberit, jena mërzit. Kjo ajet po na frikson. Kush janë ata që janë të pakujdesshëm? Ka thënë Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ata që janë të pakujdesshëm ndaj namazit e që janë përcyllim këtë ajet, janë ata të cilët e shtyn kohën namazit derisa del koha namazit pa arsye. Don hindreka, ai se ka vakt atë pak. Pas ka vakt atë pak. Par syja. Vjen ikin dia, se pas na fal drekën. Hajde inshallah. Nikin di çu falë tash. Që edhe pak që. Hina kshomi. E tani një aci i bën tup krejt. Don skor syë kë. Nej. Ose ka në i punë, po namazit mund të minajt gati. Mirë, po namazit e kë njeri nuk ka në rëndësit madha, pëtën. Ka gjëra para namazit për këtë njeri, pëtën. Ka diqka ma primare se kë, se namazit e kë njeri. Andaj, namazit një ardhë puna me falë, mos i ardhë puna se falë, pëtën. Një dhosht mundësia më falët, mos i dhosht mundësia dhe të ajrë i shala, pëtën. Ma më shika, kë falët. Mirë po është i pakujdes shumë dhe namazit ti. E për qëtë njëri që falet, mirë po nuk kujdeset për kohë të namazit, nuk kujdeset për reglat të namazit. Për qëtë Allah për hëtë, vejlun lil musallin. Mjerë për ata që falet që shtapë. E të nërëzër, nëse qështu gjendje për qëtë farë, namazlije që qështu pu falka për gazepeveç, pu falka kjo, nëse qështu puna. E qka me thonë për të që s'falet heq? E aje që heq s'faletaj. As me vakte, as pa vakte. As me vakte vete, as kaza. Heq se falë namazin. E ati qka me thonë? Andaj që të namazit kemi thonë sërë është shumë rëndësi. Allahu Gjellewala i ka thonë rëndësit ma dhe namazit. Që ka veshë nëzirje e namazit pikohës vetë, a një qëfar kërsnimi. E heqë mësë me e falë. Balë punë e kjeqë, sërë. Balë punë e shtirë. Që imam e Abu Hanife, rahimullah, imam i jonë, imam i fiku që ndjekin këto venet tona këto, e kanë vetë nëse njëri së falët,
A në dvakë s'kanë gjithë dikun që s'falit heqë, po e kanë vetë, me bu marë vakë dikun s'falit, heqë s'falit namaz, që amin bu? Ka thonë imam Ebu Hanife, Rahimullah, do të meshtin bërë këdejt falit, apë. Mosu falit, që ati bërë për jetë shumë edhe, para mëna. Imam Ebu Hanife, Rahimullah. E do ulema tjerë në shku edhe ma largë, edhe ma largë. Ky mendimi Ebu Hanife është mendimi ma i butë, për mos falcin e namazat. Do djetarë tjera, ata ulemat maj, si Ebu Hanife, ulemat maj, me dhebeve të mlaja, kanë thonë, aj që s'falet, apo, asna se falim ati gjenazëm. Aj që qështu kanë thonë ata, po thamë, qështu kanë thonë. A ne jo punë madhe. Duhet njerëzve që nuk janë të kujdesin për namaz, mi u të regu se qka është punë e namazëve. A ne jo komplement disertën të dhezër se njerëzit këtë punë namazët e kanë marë, thënë, valla, mire më falë. Lumja e që falet, sahia i lumja e që falet, apë. Pas mi afton që i kash me më për namazet. Namazi është obligim i domëzdëshëm. Shikove të me shiku për shambull të nëzër, veç me shiku për shambull me qëfar regula e ka rrethu Allahu namazin, e kupton sa është i rëndësishëm namazet. E kupton. Shikon, namazi është kusht më u falë me abdes. Kusht është më falë me abdes. Abdesi mirët me uj. Mirë, s'kena uj, po të është ka me bo, s'ka uj, s'pa falim, ja, me temu, me dhej. Me dhej. A ka mundës njëri me konë dikun ku s'ka dhej? Ja, s'ka mundës jemë. Ja ka plihon, ja ka dhej, diqka ka, apo? Bile ka unë lemat në ekstrem, në ekstrem, në ekstrem atje, ku situatat tjerë zakonshme, shumë tjerë zakonshme, i lidhë. Armiku ka ndonë rëmbë, i lidhë. Së nëzgjithë të jasë mërë temo s'ko që, që është të pa abdes i lidhë të falet, apë. Namazi më s'mi i ka, parëmëna në denë që të dërejgjë, apë. Njëri smutë, ratë, s'ka mundë si me levizë, heqë, asë unë gjënë së në rënë heqë, falet ka honë në lemoja të levit kryti, ja ka pak të syve, apë. A më falet. Luftë, luftë, u luftu me armikun. Falet namazi, apë. Ka përmenë Allahu Gjallahu Ala në Kur'an format e namazit të frikës, i thujnë. Namazit i frikës, namazit i luftës, në betej. Një grup falet e një grup luftan, a i të këta ka forme, jo si kënë gjemit e së pësra hati më falë, ja, ja, të gjendje e rëzakashmë është. A ma dumë dhe thonë që, asë në ato situata nuk është para pa më lo namazit, asë në ato situata. E nëse njëri i lidhë, e në luftë, e pa ujë, e i shtretë, nuk bën më lo namazin, e ishë nushje në cecira atia e qëshire në namazën. Dhe Allah Gjallahu Ala ka tretu këtë punë me seriositet madhë. Falet njëri, ku do kuftë? Falet në vend vetë, në thimë, në të nënë falet. Pa ulemat e kam përmen namazin në aeroplan. Falet në aeroplan. Namazin në autobus. Namazin... Tonë, gjdo vend ku mund me ku njëri e ki namazi. Qështë mja bo? Qështë mja bo? Ska situatë ku nuk falet njërë. Ndë Allah dhe të vejlun, lil musallin. Mirë për ata që falen, po jo ata namazit e mirë, jo ata për ata, lumë ata, për ta shpërblim, ama ata që janë pak kujdes shumë dhe namazit të ju në avton. Dhe një pak kujdes shumë për shambull, pak kujdesia tha mështë, mështë më kujdes për kohën. Një formë pa kujdesis është mos më kujdes për pastërtinë. Kur marr abdes, nuk kujdes apo. Kjo ndëror, për shembull, Allahu xhallahu ala e ka përcaktuar kufit të abdesit apo. E ka kurzu kur të marr abdes, më la bryli këtej teko. Jo që gjun duhet këto. Jo, kjo është abdes sot. I jet këtu thot, këtu thot. Edhe Allahu akbar. Mirë për ato që falet që shtop. Kjo është punë e gore. Mos më marr abdes apo. Ftyrën me që të pak, që të excite, e këto, apo, do të krejtë ku del, ku është hududet e mjekërës, ku fit e ftyrës, do i kom pa të marrë abdes, e leke dure, shëtë, balët e beke ka pak, i dhëmë kje ftyra me lëgë mujë, që është të ka pak që? E qa kjo kësët? Abdes, që abdes të la, mosh i grusët e laj e ftyre në burë, që të me la ftyre, ka pak, e shëtë.
E Allah thot mirë për ata që çështu falen apo. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka pasur njerëz të u fal, edhe si kishin pala komb mirë. Zogun e komës nuk kanë la. Në abdes, a duhet me la zogun e komës aja? Duhet me la. Duhet demi zogë të komës me la. Dhe. Ata e këshin pala komën, po zogun e komës e këshin pala mirë. Dhe. Se ka prej ku i dëmë, që atë e dikun, gjysë komë e këshin pala veç. Qëfar tha pejgamberi sasën? Vajlun lil aqabi minë në narë. Mirë tha për këtë zogë të komës nga zjarë i gjëhnimit. Dhe. Se ka la mirë, me la mirë. Më mësu rëglët abdesit. Më mësu që shmirë të abdesit. Alhamdulillah, tash ka mundësi, ka libra, ka forma, ka shumë. Me pa që shmirë të abdesit. Ma jo, jo, gjithë dore e lanë, gjithë tyre e lanë, një gjithë kome e lanë, edhe? Jo, kështë të abdesit. Do të në marë abdes mirë, me la mirë gjimtyre, me fërku mirë gjimtyre, apo, me pasru mirë. Pas ta i më falën edhe, këtu e rëglat fesë. Gjatë kryes nevojës, me pas kujdes, më pasru mirë, mëse prek në tesha, nga se nëse prek, pika të uriz në tesha, namazës pranohet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kalu pran disa varrezave, edhe është nalë, me shukë të vetë, është nalë para varrezave. Ka thonë, që tu njoni është ka denuat në varra, pëtën. Kam pëse, Rasulullah? Pëse, ajo? Pejgamberi sa e ka ditë se Allah e ka mësuar, as dim kush do të mvarrë më. Pejgamberi e ka mësuar Allahu më na mësuan neve diçka apo. Ne as dim kush ai njeri më amën mbi amën, s'po intereson. As pejgamberi nuk ka kallzu më amën mbi amën kush është ai. Po ka dashur më tregu çka po i ndodh këtij njeri në varr apo. Kam ky është nga se ne e dim që në varr ka dënim. Edhe në varr ka shpërblim. Para se më dalë në botën tjetër atje. Edhe varri është një lloj jete. Që jetojnë shpirtat aty, si kur nga kam pësut Zotë Gjellë Gjellë Luhë. E ka unë, njënë për qëtë dëve, është ka dënohet fartë në varë. Pse e Resul Allah? Ka thonë nga se nuk ka qenë i kujdeshëm gjatë kryes e nevojës fiziologike. Unë, me pas kujdeshë, nëjnë musliman, me pas kujdeshë, që shpori në njëri, që për pastrohet, apo a është pastru mirë, a jo... Nuk din pikat ku bin, që ka ban të një namaz më falë, kësë është e mirë, apo asë kujdes, këtë mësimit e fesë, ndë Allah thëtë, këtë e të pa kujdesmive në pastërti, të pa kujdesmive në abdes, të pa kujdesmive në kotë namazët, Allah thëtë, mirë për juve e për namazën e juve. Nga saj namaz, si thotë namaz më apë, abdes ju, pastërti ju, kuhë ju, metat ju, qka me të pjatë i namazën, mërë Allah, qka jetë pjatë i namazën? Njone ka pyet një hoqë, i është falë, a i ka thonë, kërë e kërë namazën ta, i falë apo gëtë tire qate. E ku pëtë din? Tha se gjithë si të lijetë namazë, ta më bjenë menë, tha një njarja. Ta manë e kërë namazën kërë jetë njarja, tha mëtë njarja në gjystë. Dhe më honë, një reqatë mungë ka pëtë. A i ka lidhë namazën në reqatët me njarjen, të i pasë me atë dikën tjetër, atë, para mëna. A është kërë namazë? Lidhë namazë, ta një mënanë mas namazë, që akum i thonë filonit, që akum i ble. Para Allahu xhallahu te dal. Njerëz shkojnë me atë kanë normal është apo. Nimi njerëz ato mundun këtë mi mot, ama munau. Munau me pas mend tek namazi, i përkushtum tek namazi. Na disa hutbe kemi kushtuar namaz apo si me u përqendru namaz, si me pas namaz cilësor kualitativ. Që të na thuhet lumit që falësh. Allahu më thon apo. Prandaj ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ku njeriu e fal namazin, namazit ti ngrihet tek Allahu xhallahu ala. Disa njerëz namazit tyre i lavdën te Allahu, e disa njerëz namazit tyre i qerton tek Allahu xhallahu ala. E namazi thot për njerin, o Zot, sikur po kujdeset ky njeri për mua, sikur po mëruan ky mua, kujdesu Allah ti për të dhëruar ti këtë njeri. Po ka disa të tjerë që namazi i thot, o Zot, ashtu sikur se ky nuk po kujdeset për mua, as ti mos u kujdes për ta. Allahu na ruaj. Ndaj me pasë kujtës një namaz. Elledhina hum jura unë. Kategoria e dytë e atyre që bijem bita malkimi i namazit, kategoria pasë la ishte, ata që janë të pakujdeshëm dhe namazit, apo, dhe shpjeguam që ka i bijem e kuni pakujdeshëm.
mos me pas kujdes për kohën, për pasërtin, për abdesin, e kështu me radhë. Për teshën, me pas kujdes. Disa rjo kemi thënë të në vëzër, në mund tash ka dalë, moda ndryshme, më vesh me tesha qkyme, apëtën. E zë kjo qështë e qështë dikush vesh të jashtë gjami, se është punë e ti, për në gjami kur vjen, me tesha të pa qkyme, apëtën. Pra në kom pa, më ka ndodhë me pa, falet namaz, ndërsa të pjesa ku du të më mlu këtu, kjo pjesa vret, kjo du të më mlu, namaz. Për shembull, e qkyme këtu, i do këtë koma, i koma. Namazis pranohet? Nuk pranohet namazin. Ose verës për shembull, veshën ma i qatë shkushra, edhe pantullat dhe i dhejnë bel, kur bjenë sejgjde, gjysë me pjesës pashtë me qplohet, apëm. Êshtë qplohet, avrejt, apëm. Si në basë me dhebit të Ebu Hanifës, Rajmullat të Lëzër, me dhebit tonë, qka i bjenë më të qluë avrejt e namaz? Nëse njët i zbulohet avrejt, avrejt e është pjesë e tërshme, kërthiza dhe të gjojtë, do të më konë imlu me dëma zëshmëresht namazat. Nëse zbulohet gjatë namazit dhe kohëzgjatja e zbulimit është, më te përse dikush me donë tri herë subhanë rabbel ala, aprishtë namazat. Në ndodhë njëre për shemë, gabimesh të ka të bujtë, me njëre e mlënë. Apo, s'prishtë, apo. Mi po, ka zgjatë zbulimi, ma gatë, se me thonë tri e subhanë rabbele ala, si më basë, imam e Buharive së Rambullan, namazi prishtë, apo. Nënë, aji u falë, por alisht, nuk u falë, apo. Aji ka regullë në kurim gjami, që është mu vesh, që është mu pasru, apo, ka regullë, apo. Ma e ti me të kujdesim për teshën tonë, të mbulim avretin tonë, të mbulojmë pjesët tërshme, të veshëm i mirë, e kështë më rafëtën. Kja është, po thamë, minimumi, që du me kërë i mbunumë, pa kërë nuk dëmonë që do që është të marë njëri me, për shamull, verës ndodhë që më arë në gjami, me pantola të shkurta, aja e mblën gunin, e vërtet, a me e mblën gunin këtë rënë në komë, e kërë shkën të një sejqën të jatë gjysë e kofshët s'flutë, të isha ngrehet, të edhe kjo ka prish namazën. Ndhe mëse rezikon namazën, nuk ka qa gjvapë, që flaka në dula, po. Beja shumë me pantolat gata, kur dirë sa një, nga se e kërkon namazën, një falej tërbije, një falej depe, një falej dukate, nga se para lau për delam të. Para lau për dalim të. Njere kësha rastin, gjasudimeve ishë më një rast, një profesor i lidhë kësafat, të këndesh i sot në i sot, e një student, të në lëzër, ishë më një ato fustana që i veshën botë në rapër, pa aja është e gjumit, nuk ka përmëtonë së kakaja, ato njerës në shpi i veshën, aja me që të rikja, për. E në safat e ajo që i tha, qështu, tha, shkon shkollë, tha ti me që tesh, jo, tha. E tha, para lau, qështu për delë, pra qështu. E po, ta njerës me pas kujtes, para lau të kur delë, nuk dilet para lau të me pijama, për. Me shorëce, me. E po, ati një kujtes. E ka një kujtes me edukum, nga se namazi ka vlerë të madha, për. Kaj këto kanë dikim në, vlefshmërinë edhe në ndikimin në namaz të kënjire. A në kategoria e parë, të atyre që Allahu Gjallahu thotë fëvejlun, mirë për ata është të pakujdesme. Kategoria e dytë, e ledhine hum jura unë, ata që falin për sy e faqe, mi po njerëzit, mi lavdu njerëzit, apo mi thonë halku që e filonin, gjami ka njësë, mashallah, apo edhe këta Allahu thotë mirë për ata, aj namazë, që nuk falet për hirë të Zotit Gjellë Gjellalu, s'ka kurqë për tina. S'ka për tina kurqë. Nga se ditë një gjukimit, Allah ju thot njerëzve. Letë shkan me e kërku shpërblimin, se cëni punëtor të shefi që për të ka punu. Për kënë e ke bu këtë punë, për filonin. Shka taj të e për rogën ditë gjukimit, apëton. A mundët? A në kënë sinceriteti. Allahu thot pa kujdesshmit dhe ata që përsyje faqe për Allahun xhallahu ala. Për Allahun më fal. Po edhe për Allahun xhallahu ala më e zgat namazin. Lidhet namaz vetë ashtu fal. Edhe zakonisht thot 3 herë subhan rabbil azim ndruku, që ashtu zakonisht apo. Kur vjen dikush ngat një 5 herë thot që më thonë që mashallah çfarë rukuje kjo apo. Apo Allahu po mos e zgat se badiova kjo apo. Wallahi badiova kjo. Veç për lodhë është atëm. Andaj ka thënë Fudhali ibn Adi Rahimullah, një fjallë të madhe, këta për thëmë për në fund. Fudhali ibn Adi ku një ditjari madhë, adhuru si madhe Allah Gjallahu Ala.
Ka thonë Fudhal ibn Jati, thua juni, shpallni, publikisht, thua juni, atyre që punojnë për syje për faqe, la të të abu. Mas u lëdhni, se bëdjave e kënjë. Ajë që nuk punën për hirtë Zotë Gjellewala, nuk falet për Allah, nuk ja për Allah, ka i ndërësat tjera, po? I thëtë Allah Gjellewala, veç je lodhë. Sa asë të Allah o s'ki se vapë, asë njerë nuk kanë me ta dita. Andë e Allah o thëtë, mjerët a që falen, kategoria parë të pakujdesëm, kategoria dytë, për sy e faqe, o jem në unë el ma unë, edhe nuk japin atë që kanë te, për nuk japin atë që duhet njerëve që janë në nevojëve. Andaj, këtu e në kategorit që kjo sure i qërton, këtu e në kategorit që kjo sure flet keq për ta, e që na duhet jemi në të kundërtën e kësaj që flet kjo sure për ta. Pra në të nëvëzër pjesa, por dhe kjo sure flet për raportet e njeriut me njeriun. Dhe pjesa e dytë flet për raportet e njeriut me Allahun. Dhe kjo është fija jonë. Që kjo është ajo veçoria e islamit, se është fe kompletuar, i rregullon raportet e njerit me Allahun dhe i rregullon raportet e njerëzve me vetë. Madje Islami ka rregulluar raportet e njerëzit me natyrën. I ka rregulluar raport njerëzit me kafshët, me shtazët, me bimët, me gjithçka. Gjithçka që e rrethon njeriu ka mësime dhe udhëzime islame si me i rregulluar ky njeri raportet me ta. Andaj është fe e kompletuar. Tamam. Çka duhet me Allahun ta ka shpjeguar? Çka duhet me njerëz ta ka shpjeguar? Çka duhet me vetën ta ka shpjeguar? Çka duhet me rrin ta ka shpjeguar? Gjithaftë. Dhe kjo sure kallëzon disa forma të mbrapshta të raporteve të këqija të njeriu me njeriu edhe me Allahun. Dhe kjo është ajo që më kuptuat vëllazër në përmbylljet e kësaj ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Men lam yashkur in-nas lam yashkur Allah. Men lam yashkur al-qalil lam yashkur al-kathir. Muhammedi Alisam, pejgamberi unë ka thonë, ai që nuk i është falenderuas njerëzve, nuk ka mundësi me qenë falenderuas në Allah Gjellewala. Ai që nuk silet mirë me njerëz, asë me Allah si ka punë mirë, sigurisht atëm. A ti i duke që i ka punë mirë, pa si ka punë mirë, sigurisht e kemi të sikë. Ai që me prindë si ka punë mirë, si ka punë mirë me Allah. Ai që me njerëz nuk silet mirë, si ka punë mirë me Allah. Ai që bën konflikte, acarime me tjertë, asë me Allah si ka punë mirë, nga se këtu e në të litëm e zvete. Dhe ka thënë Muhammed Elisam, ajë që nuk falenderon kër ka pak, nuk falenderon kër ka shumë. Ajë që nuk janë dim vlerën begatis kër e ka 1 cent, 1 euro, nuk dinas kër i ka 100, kër i ka 1000. Nga se falenderimi është gjithmonë aktiv në raport me Allah në Gjellera, pat pak apo pat shumë. Kjo është ajo që ka të bëjë me këtë sure dhe me atë që përmban këtë sure në vetën e saj me rregullimin e raporteve dhe prezantimin e disa formave të çrregulluara të raporteve të njerëzve që nuk kanë besim të pastë në zemrat e tyre si u çrregullohet raporti edhe me njerëzit edhe me Allahun. Allah na i përmirësoft raportet me Zotin xhallahu ala. Allah na bëf që të kemi raporte të mira me Zotin ton. Dhe në kuadër të raporteve të mira me Allahun, na i përmirësoft Allahu raportet mes vete. Në familje, në fshinësi, në shoqëri, në mbarë njerëzimin. Zotë i shpërëve për vëmendjen, me ka që përdo fundë nësaj pjesë, andaj, rëgullëri safat mirë, kuto që këni zbrastir para vetës, dhe pregatëri me dhe gjuhë e zani, Zotë i shpërëve. Sallallahu ala Muhammed, wa ala Ali, wa sahbë, sallallahu ala sallam, e pësime këthirë.